Kishin hyrë në llogaritë bankare megaoperacioni për krimet kibernetike prangosen 28 persona. 28 persona kanë në prangat e policisë të vendeve të ndryshme në kuadër të një operacioni ndërkombëtar ku ka qenë pjesëmarrëse edhe Shqipëria. Personat në fjalë akuzohen për krime kibernetike si për shembull krimet online përmes tregtisë elektronike. Drejtoria e krimit kibernetik në policinë e shtetit ka dhënë një deklaratë në lidhje me krimet online përmes tregtisë elektronike. Mësohet se në një operacion ndërkombëtar ku ka marrë pjesë edhe Shqipëria janë arrestuar 28 persona. Deklarata e plot. Policia e shtetit mori pjesë në një tjetër operacion ndërkombëtar të udhëhequr nga Europol për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e krimeve kibernetike. Autoritetet e zbatimit të ligjit nga vendet pjesëmarrëse, Shqipëri, Austri, Belgji, Kolumbi, Kroaci, Greqi, Hungari, Irland, Itali, Gjorgji, Holland, Macedoni e Veriut, Poloni, Portugali, Sloveni, Slovaki, Spanjë, Zvicër dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mbështetura nga Europol dhe Këshilli Rrezikut të Tregtarëve bashkuan forcat në një veprim të koordinuar kundër mashtrimeve në internet, duke zhvilluar një operacion në shkallë të gjerë nga data 1 deri në datën 31 tetor si pjesë e veprimeve të tregtisë elektronike 2021. Modus operandi kësaj veprimtarie kriminale përfshinte përdorimin e disa aplikacioneve në telefonat celular të cilat lidheshin me bankat për të kryer transferime dhe blerje në mënyrë të paligjshme. Si rezultat i operacionit u arrestuan 28 persona në vendet pjesëmarrëse si të dyshuar për mashtrimin me transaksionet. Në vijim të këtij operacioni ndërkombëtar, të gjitha vendet pjesëmarrëse do të promovojnë fushatën duke përdorur hashtagun #sellsafe për të ndihmuar shtetasit e tyre që të kuptojnë rreziqet e mashtrimit gjatë tregtisë në rrjet. Pas suksesit të fushatës ndërgjegjësuese 2020 për të nxjerrë në pamë mënyrat kryesore për të luftuar mashtrimin internet, Europol së bashku me Këshillin e Rrezikut Tregtar dhe vendet pjesëmarrëse po fillojnë fushatën shitje sigurt si pjesë e veprimit të tregtisë në rrjet 2021. Qëllimi i fushatës është të bëjë tregtinë elektronike më të sigurt duke promovuar metoda të sigurta blerjeje në internet dhe duke ndihmuar tregtarë të rinj të hapin dyqanin e tyre të parë në rrjet duke shmangur rrezikun e sulmeve kibernetike. Vendet pjesëmarrëse do të promovojnë fushatën përmes kanaleve të medjave sociale duke përdorur hashtagun #blisigurt për të ndihmuar shtetasit e tyre të kuptojnë rreziqet e mashtrimit gjatë tregtisë elektronike. Në kuadër të fushatës ndërgjegjësuese, shitje e sigurt, me qëllim mbrojtjen e shtetas dhe policia e shtetit kërkon prej qytetarëve që të bëjnë kujdes duke zbatuar disa rregulla të thjeshta, por të domosdoshme për sigurinë e tyre në rrjet. Ja se si të mbroheni kur shisni produkte në rrjet nga mashtruesit në internet. Sigurohuni që të gjithë punonjësit tuaj të jenë të vetëdijshëm për çështjet e mashtrimit që prekin dyqanet në rrjet. Qëndroni të përditësuar mbi llojet e mashtrimeve të pagesave në rrjet që prekin këto lloj biznesesh dhe sigurohuni që të keni mjetet në dispozicion për t'i parandaluar ato. Institucionet e sigurisë, por edhe bankat me të cilat bashkëpunoni do të kenë detaje mbi llojet e mashtrimit pagesave në rrjet. Kontaktojni, njihni klientët tuaj në mënyrë që të jeni në gjendje të verifikoni pagesat e tyre. Këshillat për blerësit në internet. Asnjëherë mos dërgoni me email numrin e kartës tuaj PIN-in ose ndonjë informacion tjetër të kartës. Asnjëherë mos i dërgoni para dikujt që nuk e njihni. Ruani gjithmonë të gjitha dokumentat që lidhen me blerjet tuaja në rrjet. Nëse nuk po blini asgjë, mos i paraqitni të dhënat e kartës tuaj. Të nderuar qytetar, duhet bëni kujdes gjatë lundrimit në internet pasi grupet kriminale përshtasin vazhdimisht metodat e tyre të mashtrimit në internet, duke u shfrytëzuar juve dhe këdo tjetër që nuk do të tregoj kujdesin e duhur. Që nga fillimi i pandemisë, shumë bizneseve ju është dashur të hyjnë në rrjet për të vazhduar aktivitetin e tyre. Kjo ka bërë që shumë qytetar të përdorin shërbimet në rrjet disa herë në periudha të shkurtra dhe gjithmonë më shumë blerjet po kryen në këtë formë, gjë që ka rritur mundësinë e sulmeve nga kriminalët kibernetik. Informohuni në vazhdimsi rreth mënyrave të reja të mashtrimit në rrjet, pasi kriminalët kibernetik në vazhdimsi ndryshojnë format e tyre të veprimit. Policia e shtetit, duke qenë gjithmonë në dispozicion, fton qytetarët që për çdo informacion që t'ju nevojitet,
Për çdo informacion që do t'ju nevojitet, problematika apo denoncim, të kontaktoj njësinë e hetimit të krimeve kibernetike në numrin e telefonit 06941555552 si dhe në aplikacionet WhatsApp, Viber e të tjerë. Çdo rast i mashtrimeve gjatë blerjeve në rrjet do të ndiqet profesionalisht duke ju garantuar një reagim të shpejtë nga njësia e hetimeve të krimeve kibernetike.